Kam vendosur të ndërtoj veten time në heshtje, dhe askush nuk dinte më çfarë të sulmonte. Ata mbetën duke goditur një të kaluar që nuk ekziston më dhe nuk do të kthehet më kurrë. Ata përshpëritin, gërmojnë, kapen pas fantazmash, duke shpresuar të gjejnë një version timin që mund ta thyejnë. Por njeriu që kërkojnë ka ikur, i varrosur në çdo plag, çdo mësim, çdo luftë që kam luftuar brenda dhe jashtë. Nuk kam asnjë gjë për të dëshmuar, as betejë për të luftuar për krenari. Lufta ime është me kohën, me fatin, me peshën e asaj që duhet të bëhet. Unë lëviz përpara, jo sepse harroj, por sepse refuzoj të jem i lidhur me atë që isha. Disa kanë frikë ndryshimin, unë u bëra vetë ndryshimi. Disa mbahen pas të kaluarës, unë e varros atë, dhe ata që nuk mund ta pranojnë këtë, do të mbeten duke folur në hije.